Që sikur, domethënë, të dua unë, që ta shmang të se kapa se bëra, dhe hajt nuk po ja përmend fare, ma bën faktike vetë ai. Jo, tha mu, pse mendon ti që ne jemi kështu, jemi ashtu? Po që natën e parë, i thash, unë e kam ngrënë Lorna për teje, i thash. Po unë e pata gricen me ty. Më erdhi njëri nga mbrapa. Më tha që jo s'të bëri. Edhe e hëngri Lorna, i thash unë. Ama e kishe ti. Prej Mirit, i thash, e ka ngrënë ajo dhe prej Mirit ke shpëtuar ti. Qa lidhje ka ajo, tha, ajo është sqaruar. Okej. Ma ka thënë te lavanderia, i thash, njëherë tjetër. Mi fol njëherë tjetër, i thash me Mirin te lavanderia. Ke parë insertin, i thash. Aty ma ka thënë dhe për ty. Më ka thënë, mos ma luj tani, atë e kam për më vonë, tani nuk bën. Ajo. E di, thash, se është duke mbledh, nuk ka për tani ajo. Kësa i dogji. Jo kështu e jo ashtu, më i ti është mendimi im, i thash unë. Pse duhet ta rezervoj unë mendimin tim? Nuk, e filloi kështu, nuk është mëkat, tha, vetë pyeste, vetë kende përgjigje, është mëkat, tha, që unë të kem dikë të shok, të flasë, ça më ngatroj, as nuk i mbaj mend, të betohem, sepse po t'ishte ndonjë gjë që do të më bënte sens në mendjen time, që thosh ti më la një përshtypje, fjalët e saj, hajde dhe se po i mbaja mend. Unë se kam fare me Loren, se kuptoj pse u mërzit ajo. Thjesht, unë nuk po debatoj, nuk po them pse e bëre ti këtë, pse e bëre ti. Fare, ai problemi do ta ketë me Mirin. Jo me mua. Sepse Miri flet në emër të asaj. Dhe Miri më ka thënë kështu, tek lavanderia. Dhe tashi, unë fjalë për fjalë, se që ka thënë Miri, tekstualisht, mbase nuk jam e sakt, kupton? Se këtu ndodhin 100 gjëra në ditë, 100 mbase janë dhe pak.